në djeni, është kjo është e pa kontestueshme, sepse mënyrën se si funksionon lëvizave në dosje, aty është mendimi edhe veprimi është i centralizuar. Dhe kjo nuk ka asnjë diskutim, mund të ndodhë diçka e rastësishme, por nuk mund të ndodhë dy herë ose tri herë radhazi. Sepse edhe ti mundesh me më thirrë mund telefon, edhe unë të përgjigjem me kulturë. Po 2-3 herë për të njëjtat çështje të ketë koordinim, kjo nuk mund të ndodhë pa DNA-në e subjektet edhe pa DNA-në e vendimarrësme, duke përfshirë edhe kurtin edhe të tjerët. Është kjo është arsyetimi që ka përdorur kosta amnestim për zonën Kusari, sepse ajo e ka ditur që po bisedon me një person i cili është në masa të rrezikshme. Listën e zezë të shpas. Edhe, domethënë është në atë situatën, e dim që në atë kohë s'ka pas në një akt akuz, ose nuk ka ndodhur rasti, po ka qenë botërisht e njohur, edhe ka qenë rezistent, edhe qeveria dhe gjithë neve që problemi numër një është kryetari i ati subjekte. Por, arsyetimi si vetëm do të komunikohet. Po ashtu zotë Zema që në kaluarën e kanë pritur zotin Radojçiç. Kjo po përsta i ka fitu votat. Në qeveri, po ashtu kam pi kafe. I ka fitu votat, do më thonë, me këto akuza. Më thonë, për më akuzat për hajni, për Rakiçin, për Radojçiçin, këto i ka fitu votat. Edhe kështu ka rritë të pas të 1%. Por nuk i ka fitu votat më shku për tej pritjeve në biseda sekrete. Ose në hajni të tendereve sekret. Kjo është mashtrimi që po e përmendi për të tretën herë me radhë që i ka ndodhur qytetarëve të Republikës së Kosovës. Dhe po është vërtet, bile kanë qenë shumë zëshëm, edhe ato tavolinat që na delshin të njerëzve qeveritarëve me gjana ekstra ushqimore, dhe tash tenderet milionësh sekret më shumë se 240 milion të negociuam tavolinë nër tavolinë për çdo ditë po kalojnë para syve tanë dhe nuk po ka asnjë reagim. Me një fjalë, do më thonë, hajnia që është duke ndodhë këtu dy vitet e fundit është e të mërshme për gjepin e qytetarve. Dhe duhet pra të shkojë në zedhje, së ma parë, ju sile dhe gëhe? Sigurisht që po. Nuk duhet të shkojë në zedhje duke amnestua zotri Kurtin për këtë keqmenaxhim që i ka bërë vendit për këto vite. A ka qenë kjo mënyra vetme, si pas jush, me mundshme, me realizushme, për të shkuar në zedhje, për mes shpëndarjes së kuvendit? Asnjë mënyrë që janë mes tën mashtrusin, nuk është e favorshme jo për opozitën, por do të jetë fatkeqe edhe për qytetarin. Se qytetari mund ta shënë situatë që thotë po, thotë janë 3 vite e gjys, në atë që është thirrë në problemet që i ka pas Kosova në të kaluarën, dhe më duhen edhe 4 vite me përdor mashtrimin e njëjtë, se unë do ta bëj bashkimin kombëtar, unë do ta çliroj Kosovën, domethënë unë do ta zhduk tenderomaninë edhe këto gjana të tjera negative. A këto statistikat edhe raportet fatkeqësisht po flasin ndryshe jo të opozitës, sepse ka një herë për në adresohen një edhe ashtu obligohemi që t'jemi kritik, sepse duhet ketë një zatë kriticizmit, por nëse Departamenti Amerikan i Shtetit thot që ka korupcion serioz qeveritar, nëse organizatat kredibile ndërkombëtare thojnë ka ndërhyrje eklatante në media dhe në zonën e pavarë. Edhe në kaluarën ka